indeciso su di me. Avevo tutto ed ero niente. Io prima di te, prima di te. Një pjesë shumë e rëndësishme e pikturës edhe fotografisë. Po, që është kërështë parë një falë njëre. Pra, në përgjithësi, historia fletë për historikën e kornizave, edhe si punot, edhe tek ne si interpretot, ose si që shojnë kornizën. Pra, një përmledhje e shkullër për qëka në të vërtejtë, qëka është korniza e historikën e saj. Mirë, atë e përshmëm historën për kornizat. Fillimisht, para qindra viteve është përdor të gvarezat e faraonëve Egjiptas. Me vite u ndryshuan dhe u modernizuan. Është fjala për kornizat. Tani është pjesë e nëse çdo punimi artistik. Gravura, detajet dekorative dhe forma e bën këtë mjet estetik art në vete. Si pikturat edhe korniza u ndikuan nga koha. Renesanca, manierizmi, baroku, rokoko, moderne, dhe nga e gjithë kjo, edhe Kosova bën pjesë në këtë kulturë. Një prej punëve më profitabil në fushën artit, artistët e rinj shpesher e gjejnë veten mëse të knaqër në aranzhimin e kornizave. Si piktor dhe vanja kom njës fillimit që kom punu me korniza ka qenë para 9 vite, dhe në 2005, atë kohë dhe man, edhe si fillimi për mu ka qenë që mon si piktor, dhe mu marrë edhe me një pun tjetër që me mujtë me mëri me pagu studimet. Është punë shumë e mirë, shumë atraktive, e lezeqme. Kitë bëjsh domethënë me art, me njerëz të artit, me njerëz që dojnë pikturat, me njerëz që dojnë me shli pikturat në kornizë. Krejt ndryshe kur të ndohet në korniza, pikturë domethënë lidhet, ajo është një farë lidhshmërie mes pikturës edhe domethënë që e bën me kornizë. Ajo është bukurën, domethënë ambientin ku e vendosë. Ku edhe ironia përdorët si shembull i rëndësisë së saj në pikturë. Si nusja pa dëvak, njëtë edhe piktura pa kornizë. Çdo stil në pikturë e ka në veçanti një kornizë adekuate. Po, zakonisht modernizmi të banë matë thjeshta. Zakonisht e bardha, e zeza, ngjyrë gri, diçka, po zakonisht e thjesht, diku një centimetër me dy, ashtu, gjënsia. Te piktura klasikë, ose të qënë matë vjetër, ose impresionizm, ekspresionizm, shkojnë diku në këto kornizat ma klasike, dekorative. Tradita 3000 vjeçare ende vazhdon, dhe si pjesë e shumicës e punimeve artistike, ajo përmban në vete fjallën estetik. Loj kërnizash. Dhe në shmëranësia dhe për çka e përdorë dhe qëfar kërnize e përdorë, se ka shumë lojët në gjëshma. Sigurisht, po.
Ma me... Po, ka... Me detaje, zakonisht... po detaje, moderne. Ka zakonisht ndahet edhe për shkak kohës, për zonë stilit, edhe që piktura që ka ndru për shkak kohës, ka ndru edhe loj kornizave, për shkak real klasike e ka ram kornizën e vet që i përshtatet diçka klasike ose moderne të kohës së fundit por janë shumë më të thjeshta ku po shkojnë deri në thjeshtësi më të thjeshtë ku është vetëm një dru i thjeshtë. Ti si piktora përdor a ke ndonjë preferencë speciale gjithë që bën ndonjë korniza apo s'do më thon pak ndonjë ngjyrë që e përdor më shpesh asha? Zakonisht po përdori ashtu të thjeshta se ato moderne pak po shkojnë edhe sa më thjesht nuk ndikon punim. Ne ndonjëherë preferojmë më smiçit edhe hiç. Për shembull ka pikturë që mendojnë se mundet me ndikun pikturë. Po. Kështu që e mbajnë vetëm punimin e thjesht. Edhe ajo është një mënyrë. Po çu tha ai piktori piktura pa ram, sinusja pa duvak. Falënderit shumë për këtë story, kështë historia për kornizat. E tash kalojmë në sport.